오 시리 시리 바밤 에데호네 오 디심 코요레스 나이 프로 미에나 크소메 오 Se me ty kno He to ku rojone O Se me ty kno He to ku rojone Ahijijijij Veshat dhe i pytje shikus të ndëruar për afrimin veshat dhe i pytje edhe bol. A i gati dhe veshat dhe për i pytje? Ordjal i gemit dorën ma jeke lule kemnin lule kos vete lule Si motër, ke darsi vëllaje O jem rrit me i sofer Syftojmë me undaje Jem rrit me i sofer Syftojmë me undaje Apo do ma? Apo do ma? Po më e unë, me jo. Ma goj dita Brezni pronit Kanis djeli me rezu Ma goj dita Brezni pronit Çfarë dojnë njerëzit?